6 dit nga ekzekutimi i bankierit dhe biznesmenit Ardan Santo, opozita shfrytëzoi prezencën e ministrit Ajeri në Kuesi, pak metra nga vendi i krimit, për të denoncuar mungesën e sigurisë dhe rendit në vend. Sigura publike përbohet nga grabitjet me armë, nga vrasjet me armë zjarri, nga kriminel që lvizin me motor pa targa me javë tëra rreth kësaj godine dhe vrasin aty 50 metra më larg, mos në qeshni. Zotë Ministër, 13 biznesmen që janë vrarë këto 6 muajt e fundit, janë vrarë me armë zjarri, me leje, dhe sa garanton qeveria, policia e shtetit, me këto projekt ligje, qytetarët, që nuk do vritën biznesmen tjerë. Është sigurisht një ngjarje shumë rëndë, që pas një dyshim, ai që ka bërë ka dashur dhe zhurmën përveç vrasjes. Ne po hetojmë, hetimet janë shumë të vështira, Prokuroria po drejton hetimet dhe ka nevojë për nxitje më të fortë. Bëhuni bashkë me policinë e shtetit, sepse lufta kundër krimit organizuar dhe kriminalitetit me jaka dhe kollare nuk luftohet vetëm nga policia, por duhet luftohet nga të gjithë bashkë. Ata që quani 13 biznesmen, shikojini mirë përcaktorët, nëse për ju biznesmen do të thotë kriminal që lajnë pasurinë dhe bëjnë pallate, këta për ne nuk janë biznesmen. Situatë u tensionua pasi socialistët i kujtuan kolegëve demokrat vitin famkeq 97. Ja kemi fatur ati që ketë ti mbi kokë, që në 97 i hapi dyert dhe e ka katandisur Shqiprin me çdo shtëpi nga një armë më e pakta. Po dëgjoni tash. Tani do mlinit mbaroj. Më lini mbaroj. Zoti Alimi, po lere, mos u se friksohesh nga përgjigjja mos u drejt. Po friksohesh, lere të flasë. E para. Bëre pyetje të dëgjohet. Po. Jo më nga ai, jo. Do të rea ka mundsi, a ka Po shturmo. Ligjet që ka sjell ai janë cilësisht të ndryshme nga ligjet që bënit ju. Se ju deshët i mbani të armët sheshit. Duket se socialistët nuk e kanë harruar 21 janarin e vitit 2011. Ndaj me ligjin e ri ndalojnë përdorimin e armëve të zjarrit kundër protestuesve. Këtu kam parasysh ngjarjet e 21 janarit, ku armët e zjarrit u përdorën gjithsesi kundër protestuesve. Socialisti Bashkim Fino, si ish kryeministër, kishte një shqetësim. Pse ish kryeministrat mos kenë armë? Pyetje ime. Shëndeti mendor është shumë i rëndësishëm. E drejta për t'u pajisur me armë synon mbrojtjen e jetës. Pra që mos ekzistoj as mundësia, të vrasësh veten. Dy projekt ligjet e qeverisë për armët u miratuan vetëm nga shumica, ndërkohë Republikani Mediu dhe Demokristiani Ndoka abstenuan.